Në mua nuk ka vend që nuk po më dhem nga mëkati i bërë. Ardit. Të në gjë ma mirë se krejt tu. Kështu që Duhet të gjejmë butonin. Enough. Shka është boll, është boll. Të kanë marrë për të mirë qenë. Edhe kjo pjesa e shijimit të një gjëje, e kesh një limit edhe një kufi edhe. Fiks. Kështu që Pa ti Gerta interesant jam. Si? Pa ti je interesant. Unë jam shumë interesante, e di. E di që jam shumë interesante. Që të them po edhe unë ndaj ti të një. Edhe unë. Mendoj që je shumë. Shumë interesante, interesante. Ke respekt shumë selektiv edhe reagim shumë selektiv. Unë respektin e kam selektiv, pa tjetër për ata njerëz që mendoj që e meritojnë respektin. Respektin Dhe këtu s'ka asgjë të keqe. Po, edhe situata që ndodhi se ti reagimet kritike i ke kështu selektive gjitha. Cila situatë? Vetëm në bazë a është personi i afërt me ty apo jo. Bëre viktimën tani, të lutem, se të ka dal boje. Të ka dal boje. Po çfarë lidhje ka me viktimën? Të ka dal boje tani. Po çfarë flet të ka dal boja, ku kam bë viktimën unë Po të ka dal boje kjo pra tani. Tani do nisesh me paragjykimin tim. Mendimin që kam, që po krijoj. O, sa fuqi kemi do se nuk kam fuqi me ta kthy përgjigjen. Jo, nuk kam. Sepse ti jo, s'kam fare asgjë për të folur më me ty. Nuk është problem. Biles, biles, po ta them hapur fare, më dëgjo pak. Po ta them hapur fare. Kur të vish ti të ulesh, unë do çohem. Okej. Sepse ti e ke të pamundur tani s'dua. Po them në vazhdim. Ja sa për e kontradikt me fjalën me veprat. Në vazhdim, mirë. Po ra shumë kontradikt, më lër mua të bie në kontradikt. S'po pse çohet kjo? Do çohem sepse është e pamundur që me ty të flasësh një muhabet normal. Po, sepse Dhe nuk kam dëshirë, kur kam diskutimet e mia, debatet e mia, të dëgjoj zërin tënd te veshi. Po mos rri afër veshit, afër gojës time. Pik, ti erdhe moj Alba. Unë isha këtu. Po kam drejtën time të vi këtu. Po pra. S'kam pse t'iki. Po nuk ke të drejtën të ndërhysh në çdo diskutim. Përderisa flitet për mua, më lër t'i them dhe unë tre fjalë për veten time. Nuk e pse flet ti për mua. Po fole moj. Unë dhash opinionin tim për ty. Sa flas. Unë dhash opinionin tim për ty, nuk fola për ty në vendin tënd. Ka diferencë. Nuk e dua. Ka diferencë, po kam qejf ta them, moj. Moj ti mund të kesh shumë qejfe. Kam qejf ta them opinionin për ty, ti po, veç po, respekto, të flas unë për veten time, me që po diskutohesha unë. Po pse më drejtohesh mu, drejtoju gjithëve, pse vetëm mu? Se gjithë po flisnin. Tjerët më respektonin kur flisja. Po fliste, ti s'më respektoje. Edhe ty po të respektoja. Ti s'më respektove. Po të kam respektua. E sheh se sa respekti selektive ke vlerësimin e Po s'më respektove pra, unë isha duke sqaruar na Iliri. Edhe Kushtrimi, edhe na Iliri, edhe gjithë kam ndërpre, ti po më drejtohesh vetëm mu. Bateritë tua për të thënë fjalë, 1 milion fjalë në minutë, nuk e kam. Po unë Por jam me teorinë që më mirë cilësi se sa sasi. Rregull? A, do me thonë unë jam thjesht çështje sasiore, nuk jam cilësi. Jo, ke cilësi, po ke më shumë sasi. Po, edhe fjalët që po t'i them që po e shoh që ke vlerësim selektiv që ka vetëm sasi. Okej, mendimi jot. Është mendimi jot. Edhe fjalët që më thu kur vish ti unë do çohem, okej. Nuk po. Çdo vend që do ulesh ti tani do të vi aty afër që çohesh. Po, unë do çohem. Hajde më gjemo mua nga mbrapa. Po. Interesante është. Që nesër? Pa tjetër. E lujmë këtë lojë, pa problem fare. Jo, se lun ti. Po unë e luj lojën, se ti do më gjëmosh mua nga mbrapa. Ti do më gjëmosh mua nga mbrapa, unë do ta luj lojën. Po jo, më unë e luj. Ti do më ndjekësh nga mbrapa. Po jo, më unë do e luj. Do më ndjek mua nga mbrapa, vazhdo. Po më unë e luj lojën. Po, pa tjetër më. Me gjithë qejf e bëj. Po lujemi. Me gjithë qejf. Pa tjetër, edhe unë me gjithë qejf do të luj. Shohim sa do e mbash fjalën deri në fund. Ups.